Ndryshimet në qeveri pasohen nga të tjera, këtë herë në drejtimin e disa prej institucioneve kryesore në vend. Dallëndyshe Bici shkarkohet nga drejtore kadastrës dhe rikthehet në krye të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit. Bici qëndroi në krye të kadastrës, agjencisë më të rëndësishme të pronave, vetëm një vit e 4 muaj. Vendin e saj e zë Lorena Gozzobelli. Së fundmi ajo ishte këshilltare e jashtme e ish-ministrit të Mbrojtjes Niko Peleshi. Me emërimin e Piro Vëngut, ministri i mbrojtjes, drejtori i ri i portit të Durrësit do të jetë Kreshnik Bajraktari. Paramarrjes së detyrës së re, ai ishte një prej këshilltarëve të Belinda Ballukut në Ministrinë e Energjisë dhe Infrastrukturës. Ish-drejtori i Keshit, Erlind Sulo, do të jetë drejtori i ri i Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore, ku do të zëvendësoj Petrit Malajn, që u betua si ministër i financave.